Unë duha vetëm një gjë në qofse më lejoni, që ka drejtë. Jo, shpjegimi ishte shumë i mirë, por ata që e propozojnë rezolutën kanë një rol të veçantë. Ata kanë të drejtë të përpunojnë tekstin. Co-sponsor, se ne bëjmë, kemi bërë gjatë gjithë kësaj kohe, që kam shërbyer unë atje, bënim co-sponsor, do të thotë që ti e deklaron hapur për para votimit të rezolutës, se kush është qëndrimi jo. Qëndrimin tënd. Po ti nuk ke gjë, do me thëmë, mos japim ato vlera më shumë se sa duhet këtyre konsponsorizimeve për të thënë. Do me thënë, neve duhet të shikojmë me ato interesat, edhe unë e kam shumë seriosisht, nuk e bëj për propagandë elektorale brënda vëndi atje. Qështja që Serbia duhet ndaluar, sepse ajo ka një problem të madhë, dhe të quhet për atë veprimtari që regjimi kriminal ka bërë në Kosovë, është një domosdoshmëri që neve duhet ta jo vetëm ta shikojmë, por neve duhet ta bëjmë të mundur këtë gjë për arsye që ta ndalojmë me veprimtarinë e saj shoviniste në veriun e Kosovës. Nuk ka hequr dorë për këtë rastin, ka dhe aleatët e saj në Ballkan. Edhe kjo është serioze. Dhe në fakt nuk pranojnë që janë krime të kryera.